schimbă scădeasă și investim strategic cu cele neberare. Pasă fie scăduri și consumile pe nevizătul oameni fie scăpată să-i lungă cu vizirul meu fundic. Ca și cu capitulul de... Capitulul de... Eu ducat për dalë spektakët që vërë. Sepse edhe vetë rruga është po ashtu panoramikë. Rruga parashikon standarde plota, trotuar, ndriqim. Përveç se do përdore nga mjetet që vizitojnë Kalan, po dhe këmësorët e ka një rrugë që mund të përdore në gjithë. Dhe e me madhe e këta e që të ba do të arrisi shumë të si në brënda Kalasit e pedonale, që do vinë gjithë makinat fejtë, do këtë më nga ato. Ka që një nga problemet kërësore që vetëm jasë dhe nërë të jatërë të turistik, që të tukaj që në shumë e vështirë që shumë dhe të ndjo të buzë. Në skullin e sezonit turistik vinë pas probleme shumë me ato buzat që vinë të organizuar për të shkëmbyrë dhe ashtë shumë për të gjedur parkim të staj në zonë e sigur me të kalatë, që kjo parashkan dhe gjithë në ati probleme. Dhe ludëm duhet të fillojnë punën dhe atë sheshin e matë poshtë. Shkua për të heqët shkollën, e vjetër ati, atë në rehinën, kargatimin. Hapet e i sheshi, dhe gjithën ato objekte dhe kuqit ishin ato gare, bëhet ajo dhe jetë, ajo dhe jetë pastaj graviteti rri për Berati. Shkolla është një vetimin profundimtar të në vërë. Dhe bashkë është të gjithën të zhjilin fillimin e projekti sonë shpetës. E rritë të profunduarën, praktikisht jemi duke marrë miratimit e dura të bankës për gjithimin e impaktit në mjedis dhe impaktit sosial, të shumë shpet hapim procedurën e tenderit për zbatimin e të mundin. Po kjo, ka një është vërë në parametrë optimalë, në dhe vajtë i dharë. Në parametrë optimalë, në të talë një kodë, bërësia është duke të mua për të bërë dhe një parkim publik të kë rrëtë rrëdhimi. Rrëtë rrëdhimi ku, po është lakë? Lakë në qëllë. Ka lakë. Pa shikon të kemi një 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 Jesa skarpatëve këtej duhet të uruar mirë. Këmë si e dojnë, kjo duhet jetë spektakel në nështë. Në bëllja e përshkimi rrugës në këtë pjesën të natyre duhet jetë perfekt. Në përshkë muret në bajtëse në fërë. Muret në bajtëse ose ato... Katatat në të duhet. Gjitëbrimi rritat që... Karameshi. Po, karameshi. Që edhe qokë, duhet jetë shumë bukur këtë pjesë.